Shijon pushimet në Shqipëri, por Dua Lipa kryqëzohet nga fansat për këtë veprim. Këngëtarja shqiptare me famë botërore Dua Lipa ka zgjedhur për të tretin vit radhazi jugun e Shqipërisë për të kaluar pushimet verore. Gjatë kësaj jave, këngëtarja e njohur ka ndarë shpeshher foto dhe video të ndryshme nga pushimet në Ksamil e shoqëruar me familjen e saj dhe shoqërinë e saj. Prej disa ditësh ajo ka ndarë pushime tipike shqiptare duke kënduar hite në gjuhën shqipe dhe duke ngrënë ushqime tradicionale. Dua ka ndarë disa momente nga pushime duke treguar se po relaksohet në maksimum në Bregdetin e Jugut. Krahas fotove ajo ka shkruar qetësi dhe pas kësaj mund të themi se qetësia për Duan është Ksamili dhe Shqipëria. Ajo që vjet re në fotot e publikuara nga Dua Lipa janë komentet tek njëra prej tyre ku ylli i muzikës shfaqet duke ndezur një cigare.